bashkuar në studio sot është zoti Lavdërim Krashi nga Partia Socialiste. Kënaqësi t'ju kem sërish në studio. Faleminderit. Partia Socialiste mbushi 33 vjeç. Si e gjen ky përvjetor këtë parti në gjykimin tuaj? Partia Socialiste ka 33 vjete që është në shërbim publik, në shërbim të qytetarëve shqiptar. Shqiptarët për fat të mirë në këtë rast i kanë dhënë besimin në më shumë vite që të jetë parti në pushtet, parti qeverisë me përgjegjësinë e pushtetit sesa parti në opozitë. E gjen Partinë Socialiste në një mandat të tretë, por që jemi të vendosur edhe mendojmë që kemi akoma shumë për t'i ofruar vendit, për t'i ofruar Shqipërinë, për të luftuar fort dhe për të fituar një mandat të katërt. Kjo nuk është thjesht në të mirën e Shqipërisë, sepse unë nuk hyj tek ata që ve interesat e partive politike mbi interesat e kombit ose të Shqipërisë, por mendoj që është në interesin e Shqipërisë, në interesin e saj për zhvillimin e pandalshëm të Shqipërisë që Shqipëria të ketë një qeverisje të Partisë Socialiste edhe për një mandat të katërt. E gjen natyrshëm partinë në një situatë shumë të shëndetshme, themi përsa takon pjesës politike, mi partia e vetme politike e cila nuk merremi me veten tonë, por merremi me shqetësimet, me drejtimin e vendit, në fakt që është detyrë, është përgjegjësia e jonë për ta bërë një gjë të tillë, përsa takon shërbimeve ndaj qytetarit, apo përsa takon sistemit të taksave, apo përsa takon vendit që Shqipëria do të ketë në arenën ndërkombëtare. Kjo, natyrshëm, përkon me 33 vjetorin e krijimit të Partisë Socialiste, në një kohë kur tendenca e përgjithshme në atë kohë, flas për qershorin e vitit 1991, ishte për të milituar ose për të shkuar në drejtim të partive të tjera politike, ndërkohë që një grup intelektualësh brenda Partisë Socialiste, po të mos harrojmë që u ofruan shumë shpejt dhe grup të rinjsh të Partisë Socialiste, gjetën forcën për të reformuar një parti të kalbur që ishte në kohën e komunizmit, një parti e cila i kishte ardhur data e skadencës të themi dhe formoi Partinë Socialiste të Shqipërisë, një parti me tipare dhe me orientim komplet evropian. Sa respektohet mendimi ndryshe aktualisht në Partinë Socialiste, zoti Krashi? Natyrisht që kjo përgjigje ka disa dimensione. Në dimensionin personal, unë ndjej që mendimi ndryshe, mendimet janë të mirë pritura, pa tjetër që mendime ndryshe nuk pëlqejnë shumë në partit të ndryshme, të mos harrojmë se të gjitha partit politike në Shqipëri faktikisht kanë ardhur nga ish partia komuniste, ose nga ish partia punës në sensin një thjesht të njerëzve që ata kanë marë, por edhe të metodologjisë. Unë do t'jem shumë i drejt për drejt në këtë rast, edhe vere, edhe tek partia ime, por edhe tek partit e tjera, disa metodologjit, themit viteve 60-70, që kanë lidhje me faktin që partitë politike në Shqipëri kanë akoma të vështirë për të shkëputur fare një herë mirë, themi, nga metodologjitë e kaluara. Në fakt, për qënë shumë i sinqertë, unë mendoj që Partia Socialiste e Shqipërisë është partia më demokratike, në sensin demokratik të fjalës, edhe përsa e takon respektimit të mendimeve se partitë politike nuk janë asnjë një vjet drejt. Partitë politike janë bulevardet të gjëra, ose në anglisht ka një shprehje që partitë politike janë broad churches, sepse ata Britania është vend kristian, por do thot një vend ku një grupim politik, grupim njerëzish vullnetar ku ka mendime të ndryshme. Edhe nuk do të thot që në qoftë se je në këtë pjesë apo në mes, apo nga kjo pjesa tjetër, je i marginalizuar. Pa tjetër që funksioni i partive politike është funksion demokratik që do të thotë që mendimi që do të fitoj, a është mendimi që do të fitoj shumicën brënda institucioneve të partijës, duke filluar që shme kryesinë e Partisë Socialiste, me Asamblejnë Kombëtare, Kongresin e të tjerë me radhë. Por, në rrafshin personal, ndje vetën të respektuar, në sensin që unë nuk, se unë politikin e quaj në radhë parë shërbim publik, dhe shërbimi publik nuk do thotë shërbim thjesht ndaj Partisë Socialiste, nuk do thotë që thjesht shërbim ndaj antarëve të Partisë Socialiste, simpatizantëve apo votuesve të Partisë Socialiste. Në momentin që një parti politike merr përgjegjësinë për të qeverisur vendin, ajo është qeverisëse ose parti në qeveri për të drejtuar të gjithë qytetarët shqiptar. Do të thotë edhe ata që kanë votuar për ne, dhe ata që kanë votuar kundra, apo edhe pjesa e madhe që nuk ka votuar fare, qoftë për sa i takon atyre që nuk kanë votuar sepse nuk dëshirojnë që të marrin pjesë në procesin e votimit, qoftë edhe ata
emigrantët, bashkulltarët e mi, të cilët nuk kanë marrë pjesë në votime për arsye se nuk është siguruar akoma mundësia që ata të votojnë nga vendi ku ata jetojnë. Dhe për të kanë patur gjithmonë kritika, dhe vit pas viti kanë patur kritika, po ta diskutojmë pak më vonë. Unë e di që ju keni kohë që po përgatiteni për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, medaljet tuaja në terren, me antarësimet e reja në Partinë Socialiste, me asamblenë që u zhvillua online, ku u vendos kongresi që do të mbahet më datë 20 korrike, ku do të diskutohet aty edhe për platformën konkrete me cilën ju do të dilni më pas në zgjedhje.